Shikoni, kjo vizitë është normalisht dhe Franca ka interesat e saj, me bu tregti pak, me shqipti qka, po interesi me mërmendje mu kryesori kësaj vizitë është në tentimin që Evropianet e nduke bërë prej 2 vite shesa për ta nda Serbin nga Rusia, për ta bindë Serbin se e armja saj është në Evropë dhe jo në Moskë. A binde dot, zoti Kraki, kjo është pyetja tjetër. Unë mendoj që Serbia, të paktën që Serbia me klasën politike aktuale nuk mundet me undan nga Rusia, sepse kjo Serbia aktuale është Serbia e para 20 vite, 25 vite, do të totalisht ultra ekspansioniste, shoviniste, nacionaliste, është kasta e njëjtë politike, mendësia e njëjtë, do më thonë panslavizmi, si strategji globale, kështu që nuk me këtë presidencë. Ky presidenti serb aktual ka arrit me utall, me amerikan, me francez, me gjerman, me i manipulu gjithë. Sarë ka shkun takime për Kosovën, ka manipulu gjithë. I manipulu francez dhe gjermanet me planet tjurë franco-gjermani, që i në Bruxelles, në orë, i shëtiti gjithandej, që në fund të thotë dhe zyrtarë se nuk i ka pranuat plan. Dhe asë kur së skandalizua, asë Paris, asë Berlin, asë Washington. Kështu që Serbia ka një farë amnistie, shkaku i rolit që ka me dy, jasaj që themi në Kosovë, hanë me dy lugë. Po. Serbia duke ngrënë me dy lugë, është në pozit, është ripozicionu në njërë të favorshme vis-a-vis Evropianve, sepse e ka dhe geografikisht e ka pozitën të favorshme dhe ekonomikisht është ma e fortë se shtetet tjera të Balkanit përëndimor, tregun e ka më të madhë, demokraci s'ka, mediat franceze sot gjithë ditën kanë folë për takimin e presidentit Macron me presidentin nacionalisto populist Ah, të okay. Serbisë. Pra Do specifikojnë. thotë, pa po, dhe të këtu gjithë mediat e din e precizojnë se ajo është një nacionalist retrograd që është satelit rus që gjitha këtu dijen dhe Macron gjithë një din këtu ta shqitja avion vë Rafal normalisht Franca është në hall me gjetë lek diku me rimbursu se ka mbi 3.000 miliard borxh edhe Franca, kështu që por nuk besoj që për 3 miliard, për një kontrat 3 miliard që Franca do t'i dhurnante parimet Po. të NATO-s, parimet e sigurisë të aliancës, duke i shqit sisteme sofistikume një satelit i Rusë në Balkan, kështu që bisedime do ketë për shqitje të Rafalve, por do ketë kështu kushtzim, thotë Franca nxjerr integrimin e shpejt në BE, shqitje në Rafalve, investimet e mëdha strategjike me kushtet që ajo Serbia të tregoj se po kthehet nga Evropa, që Serbia shpresojon të tregoj se po heq dorë nga Kosova, ta pranoj humbjen, ta mbyll ciklin e zis lidhje me Kosovën. Dhe janë disa gjëra që duhet shkojnë paralel. Nëse shkojnë ndaraz, atëherë nuk ka sens as diplomacia, as politika, dhe atëherë ose jemi çmend ne gjithë, ose diçka një gabim ka ndodhur diku.